Sound nëse, shumë e nëse, Wi-Fi router e prashif këtë mene, janë rëse dhe tjesë, shë në gërë këtë gjëk. E prashif këtë nëmë që njërë gajzëm, salë që më bëzë admin admin parol gjerë mene, ytë këtë lëmë bëllëse, ja jadën dhe që nëftër, ja dhe hajke dhe parol amashtë lëmë bëllëse. Shë në minë e zë të tëtën, rëse dhe ti prashif këtë, gjajnë gjajnë gojë manë gërë këtë gjëk. Ja dhe që të tëtë router, ja Wi-Fi alëgjësëmës. Linja vojdëllër, jene Wi-Fi pas kujqetmeli, në shu video në gërë ërën të lërësënës, në onë basali. Mina e se kompjuter dhe gërë kësë gjëk, në telefon dhe me të pole. Në këvden shtaje, në kompjuter dhe gërë kësë dëndë, routëri kompjuter avala ma gëllat, sim, vezëm të bëqën e djallë, në bërë. Rizosan këj, të që këbër zanë, të që këbër, të që këbër. Në shënë njërën të pjangës, shëj routërën arkasënën, ja arka izinëve, në jazgë ba shtajnëde, shtajnëde jazgë, në misalë që njësërën, mende në ndytu, shtajlërën në bolmadë, adrese, ha, në, mende dasë kërkështu, për sajtë nga dhe, shajtë për në më gjithën bolja, mu ma, me nga që shëmë janë gjithën e zemë bolja, bërë zosën këj, e, enter. Matias, shtaje, ndi berhe men kja hëzë shë admin ndi janë ndi parol ytken ytkodunuz, jadunuz dhe joftur almashturlën, hakerla tarafën në bilama ndi son bilmeyanız ne edhe patshmalı, shunan gërë këzë gjë gëzë onun qün një routeri alias shtajta ndi signal prën Ne aldım. Şutayda serenin mi? Reset diye. Belkim size bir döşük böyle. Kırgı çöp. Küçücük uzat bilen salyanız. Yani ben de tez router. Ben de yokken. Ne şöyle reset dittu. Bu pez şuna basit durum. Özne üç köşük böyle yazı. Lampışkalandı. Aha böyle. Qara sayna. Ne, bir lampka yandı indi. İndi mənə kompüterə salacaqlar tərzənin. Vallı, indi. Tərzən ştaya yazıyas, spritsolun. Başda kompüterə qoşulsun Wi-Fi. Ne sırdın herde bu iki toska ya özün Wi-Fi işettron hemen signal bir trondan görüyoruz ya bu bu kompüter bağlantı verdi line yok ne üçüncü ne mi üçüncü line ikinci internet verdi bize line de yok internete üstü di yakmalı onun için biz az ne mi diyeceğiz? Yine şu sayede, şu sayede adrese gideceğiz. Bu nasıl olsun ki? Toşka 168, toşka 1, toşka 1. Beri de reset eden son arkayın, beri de admin, beri de admin. Arkayın deyip bilemez şimdi. Önce şunu yalı çıktı. Şimdi ne bileceğiz? Next basıyanız. Yine next basıyanız. Şimdi şu sayede ne bileceğiz? Country öz dışında durversin. Bu da durversin, bu da ppoy. İyi username ve password. Bu admin admin de yalnızman. Bunu neden tapıyanız? Wi-Fi'nizin login parol bileyim. Onu ne? Wi-Fi'nin balansını soruyanı da. Şunu neden sor, can ediyanız? Nem diyen, sağ için damaşı numar aydıp, login parol ediyanız diyanız. Olur sizden password numar, serial numar soruyor. Olu aydandan son yazıyan şurada username bilen password'ı aydan zatlarını misal üçün ben yazıq. Şimdi ben az yazdım. Username bilen password yazdım. Ne özüm ki. Son bunu yazdığında son ne etmeli? Ne vp id'ye. Şunu biz
nolities, bija duši no kaļos, bēš, nemēt lā mani, i next. Nē. Štā ir, bija skrīti, ādē, sit. Tāpēc, štā ir mrādāv. Skrītami, jā, atkrītami, bija. Man ir atkritoja Wi-Fi. I next. Save. Un sekundu garaštījā durādu garašanu. Nevaldi. Ne. Sarētīgi da Wi-Fi nēnti. Ži, štočkai, ne. Hemēs jāndē, značit īšēndīgi Wi-Fi. Nevarlā kurjās. Nemāj īmodanu gīt pasādu šo. Ne. Ne, man išēd internetu. Ēmē dāko, ne, son, ne, mēdējām, zinē, Wi-Fi zgorodas atlamam učin, ja, kāicam jālai, ütkot kojām Wi-Fi. Ne, ne, štāda, maintain zedan. New password ve confirm password. Ta ya tez para koyanız admin admin derdi başka. Username admin böyle yani tez para koyanız. Sendik. Sebebi başka bir maşinlikler var Wi-Fi ile girip parol yükletecek olanlar var. Son için almıştırıp bunu hükman almıştır koyun. Videom görürsünüz. Sağ olun. Ben indik saat. Ben size tez bir video koyan. Görürsünüz. Wi-Fi koru haktı. Atkırtı koyup bir yöne adımı şu Wi-Fi'yle girip bir nokta. Şöyle düzmenin görkücü. Valla hoş sağlık olsun.